Ja, nog de fans, ja. Oké, okay, meer. Nog de fans, ja. Tack. Vad får jag? Që me vazhde dhe banjo dhe, kanë zënë banjo. Po, edhe po bëjë qikë sa ka, po lujë qikë me Fationin. Që e tha? Po qa fëtë mua Fation, qa fëtë mua? Tha, ke shajt në herë, jo, i tha, s'kam shajt as jero, Fation. Tha, ke shajt në herë, jo, i tha, as jero. Fationin e kam gjanë. Dhe unë e kam gjanë, e kam gjanë, Fationin. Sepse, Se ka qeva të gocën? A? Se ka qeva të gocën? Ja, ma ja, u fut se... Shiko, mund të edhe, mund të edhe... Mund të edhe të qa? Mund të edhe t'jesh i qik hell shumë. Dhe me thënë, kupton? Mund t'jem hedhën shumë? Ta, mund t'jesh edhe përshim u jacaru shumë edhe t'jesh donë të me thënë mos exagjero. Që kësë gjëro? Që thashë nëse spionë? Nëse, ke përpërë, po e ke hum i qik, kupton? Pse? I qik Do me t'i pranë atë qëta i qëra. Do me thënë, përmenimin tim, i qikë fare, ekstra, kupton? I qikë më shumë, do me thënë, ti jeme të drejtë, por je nervozu shumë. Për se më vjen plasja, më. E di. Më vjen plasja, më, s'bëdhe e gjë, më. Nuk bëdhe, më. E di, ajo që po mundohem më pëthanë. Unë e kuptoj fikse, e di që anë nëzirësh në goja. Atërë, okej, okay, kashë. Unë e di ku e exageraj. Fationi për ty vetëm mirë më fletë, gjithë kohës. Fëtë së së flosë, dhe unë së flosë në njërë keqëm. E ditë, gjithë të ditë. Gjithë të ditë, jo, së është mirë këshu. E di më, e di. Qa po bënë, qa po bëni. Qa po bëni, me zonë. Po, këshu. E ditë.